fuori. Që një herit për në balakustojmë një vetë shkollorë për cka i përgëzajnë zëmësit, mësim zëmësit për punën edhe angazhimin e tyre. Rezultatet e këti viti shkollorë jënë si rivejim. Në gjdo vitë shkollorë, në katër të aktivitetet të KAS, në bakë fizi i diturisë në nivel komunal dhe në këtë vitë shkollorë kemi arritur sukses të mirë. Në testin arritmërisë të KAS vetë nona kemi pasë një sukses më të mirë se vitit e kalura, ku kemi vlerësim deri në 92. Rezultate më të mira kemi në kulturën fizike, për çka duhet falendëruar arsimtarët e edukatës fizike, Agron Dubovcin dhe Ilberçorin, e këtu janë. Vendi i parë në pesmonë e përgjithshëm krosi komunal. Vendi i parë në futboll nivel komunal meshkujt. Vendi i parë në futboll nivel komunal femrat. Vendi i parë në shah nivel komunal. Vendi i parë në handball nivel komunal meshkujt. Vendi i parë handball nivel komunal femrat. Rezultatet në nivel regional në regionat Prishtines janë. Vendi i parë në futboll nivel regional meshkujt. Vendi i parë në futboll nivel regional femrat. Vendi i parë në shah nivel regional. Vendi i parë handball nivel regional meshkujt. Vendi i parë handball nivel regional femrat. Ky është sukses i jashtëzakonshëm i mirë duke falendëruar arsimtarët e kësaj lamie dhe punën e nxënësve. Kras punës së procesit edukativ arsimor duhet sekur se edhe bordi i prindëve në këtë vetë shkollor ka qenë shumë aktiv dhe kontribus për shkollën tonë për shka jemi me njësë dhe falenderus. Në fund, në emrin timve dhe të rrisë shkollës, ju urojmë ditën e shkollës duke ju dëshëruar shëndet dhe suksese. Ju falenderoj. Ftojmë nën kryetarin e komunës, zotri Gani Sylaj, për një fjalë për shëndetëse. Drejtori i shkollës dhe vend drejtor, drejtori i kulturës, arsimtarë të nderuar dhe nxënësdashur. Jam shumë i lumtur sa që jam këtë mes festiv, në mesin të ujë, të nxënësve të arsimtarëve me fytyra shumë të gëzuara, që t'ju uroj ditën e festës, ditën e shkollës, urimet më të mira për këtë ditë të gjithë juve, nxënësve dhe arsimtarëve.
Sot nuk është dita fjalimeve dhe më pëlqej drejtori i shkollës që nuk e zgjati. Edhe unë nuk do të mbaj ndonjë fjalim, por duhet t'ju them disa fjalë. Duhet t'ju them se Rasim Kiçinin për koincidencë është në pyjni, i familjes të mu. Dhe Rasimi po flasë këtu, si dhe pas për në zënës të klasëve të 7 dhe 8, njëherë në mujë ka arë familjen tonë dhe ashtë këthy në shtepi me disa libra që i ka morë në qëndër në nëzëzë të cilat i ka letë. Gjithë letëzimin që i ka bërë Rasimi qoj që ajtë kishtë një abdëdashurit të madhe për Kosovë. Aqë kishtë abdëdashurit sa që ishte në gjendje dhe flia jetën për Kosovë. Tash, ju, sidomos në nëzënësit që janë matë rritur, unë të është atje dhe jakë një këshirë. Po dhe gjithë atyre që janë edhe matë rritur, se Kosova mund të shërbeni Kosova si që kanë shërbyjë ushtarë të ushtisë limëtarë të Kosovës, në qofë se ju nga arsimtare të ujë mërë në dituri, në qofë se ju bërë një njërë të ditu, sepse në qofë se dëshkorët tarë e dhe njëtën për qëllirimin e Kosovës, ju i një ajë brezë që duhet të ndërtoni. Sa ma mirë të ndërtoni Kosovën, asë ma mirë kryne amanetin e dëshmorëve tali. Ju falënderit e urime për ditën e shkollës. Programin artistik e hopim me më të vëzhgjit tonë. Ftojmë Rumesa Honzen me poezinë Do të bëhem, për të vazhduar me ti kënga Kaltrina nga grupi klasëve të 5-ta. Do të bëhem, edhe pse jam i vogël, unë shpesh ndëroj, kur të rritem, pilo do të bëhem, lanë biqie do të fluturoj, polic, mjerë dhe dentist, murator e zjarë fiks, të bëhem edhe kuzhinjer, me shkon me ndja nga njëherë, babi mua sot më tha, mu sub kohë duke ndëruar, që të bëhesh i ndritur në jetë, dhe është shumë për të punuar.
Përshëndesim në kryetarin dhe drejtorin e arsimit për pjesëmarrje. Veprat madhështore të dëshmorëve nuk do të harrohen kur. Ata do të kujtohen nga brezat të tërë, dhe kujtimi për ta nuk do të shuhet. Recitali kushtuar Rastim Kiqinës do të interpretohet nga klasa e 5-3. Pas interpretimit të nxënësve, në skenë do të dalin Ulta Kukaj dhe Laureta Tiku me këngën Lule Burr. A thua, qëfar thot e ishtja jute? A thua, qëfar thot shikimi yt? A thua, qëfar thot buzëqeshja jute? Një drit e ndezur, lapidar lirije. Jemi të vëzuara, kur tina shikon, shikimi yt, zdo hap në trimëran. Që qinë grohtësi, bashkë me shoke, shoqe, vrapojnë për dituri. Marçantën me libra, me hare i gëzime, me sparku qëtetit, është shkolla ime. Jemi krenare, në shkollën që jemi, për emë nga sem këqina, që në balë të saj kemi. Je lisë që nuk shkundesh, e për nga i zërësime, je shkëm graniti, rasim si petritri. Trim, bitrima, dira sim këqina, gjithmonë do të kujtojmë, kur nuk do të harrojmë. Je dëshmori kombit, general, nën kolonel, ty rasim këqina, të kujtojmë për herë. Gatë vëdu ku jemi, një porosi për të gjithë temi, heronjët mos të harrojmë, pas interesit të mos vrapojmë. Arsimtarin Hajris Berisha.
qytetarin Selman Mulaj. Baboj i dredit të gjatat mustache. E dija që diçka nuk shkon dhe mirë. Ti pësja, më vind të aqë vështirë. Për gjigjen madhan krismat e pushkës, se na kishtë rëthuar flaka e luftës, këllëshqit e shkinës, e na në ljokën pabi, e malkuar nga zoti, qafsh mojë sërbi. Baba gjyshi, e nëna za, e kishin dhonë betimin, burra, fëmije gra, me e bakimin. Baca den, e mori pushkën e kra, e tha, i gjallë në duar të fleshta, kur s'ka me ra. Urita ndër pjumba, e duar të hekurta, nuk e si s'me mori vdekja. Ndoshta shpëtova trishtimin për ta rëfyer, ta shkrua histori kur me për të mos ushlyer. Me shpëtoj buka e magjës që e kisha mbi kokë, gjaku i familjes që bëllon mbi tokë. Me shpëtoj dora të madhit sot
edhe pse shtëpia digjej në barat. Shpëtove e gjallë ndër 56 kufoma, zëri im a dit u bëje hona. Lajm për të gjallë që këshin vetur, më va kurja manetin e atyre që këshin vdekur. Me ka pushkët, me dalë për male, të bashkuar për liri, ushtria shqiptare. Në Ljohja, me marë djepinë në shqetull, nuset pran burrave barotin mbi vetull. Motrat, me gatu bukën, mos me derdhë me ljatë, me ullut për trima, o, oh, i rujtë i mali zatë. Edhe fëmijët, me u bo shtarë, para kohë, të gjithrojtarë, në gjdo pëllantë kësoj toke. Bashk me do krisë më pushke, edhe do Bahamës jata kongës. E sot, nga një herë lotët s'munde me ndalë, ndoshta ju po me ndalë se po njej veç malë. Mua, më shumë me tjep zjarit të gjallëve, se sa malë i pashuar për ata që janë dërbarre. Ata, nuk e da njëtën sa përsyje faqe, për se cilin nga ne, me tu në faqe. Më shken një kur mbi gjakën e njom, se pasha shpirtin e tyre, Zot ju denan. Amanet, mos mu has mu kur me zveti, bashkoni sigur në luft, o burra shteti, se po nuk më të bashk, e me punu me drejtësi, kam ju malku lufta, mos me gëzu këtë pavarësi. Unë, tje, atje, ishe vetëm jetë dëshmitare, sot, këto, jam amanetit e parve, bëni bashk, o më lezër, o po shgjaku në shrimtareve. Thank you.
dëshmore të interpretuar nga Loren Tiku, si dhe me një vole artistike. Sa hiu pas ka zemërimi shqiptar. O burat dhejut, o trimat pa dhalumbe se jo nipat të Skënderbeu. Nga varri vi, nga varri. Më porositi komandanti Ismet Jashari. Kur të rastin në orët e vonat e malit, të rënë të gjallë të gjithë me uzhue. Një flamur të duam ne, një Shqipri kemë bikët dhej. Ju thret gjaku o lullet e reja, në ta vdekësi ju thret beteja, sa armit shtanë ne kanë tradit me na hedhë nga frita në frit. Ska që bën motja stuhia, Shqip kur të rasim rënoft Shqipnia. Ju kanë rejtë se unë jam vlamë. Unë jam Avdyl Flashti dhe penda i me thurë Shqiprin etnike. Unë jam Gjergj Kasvjoti dhe shpata i me qanë Evropën. Unë jam Adem Jashari dhe pushka i me sliran dhe botën. Jo, jo, s'ka vdekje për sliptarët. Isha pushkë, këngë jam sëtë dhe kështu të rajë për vatë. Kur nëna me plet në derë, thua një djali të bëpram verë. Kur motra me plet me malë, thua një bëra lapidarë. Për babaj, kur të mërzitet, thua një malit dhe të nëgjitet. E kur djali pyt kumbeta, ja thoni e gjente a zembejta. Lash dhe gruan të fort arbërore, to ke qjellët mi thonë dëshmore. Sa saj bjeshkën nja leshova, me lirin kur u martova. Jeho lartë të këngë shqiptare, rënoft për jetë e motë ushtria jonë sirimtare. Oh,
soni bashk me ne. Sot atë dheu i lasht i shqipe me feston ditën e re. Ekonako presim,
sensa ku je fjala E ti si jeta dita E bajraku je shpreca Jet je pijeve andra Edhe qeli je nderi E cimi je dhe foca E shëzimi vendim Je besimi e kona ku beca Gja ku je dhe fjala E fisi jeta